ka bër pacientja vajza që ke aty? Çfarë ka bër tjetër përveç se trajtimit lifting? Përveç se trajtimit lifting, ka shtuar pak volumen të buza, diçka të let, dhe botox për zonën e syve. Që mos ketë rrudha, anash, do më thonë. Dhe qërpikët ekstejshë. Tuaj t'ingre pak vetullat, edhe ti shtrëngojnë qikë sytë, ta kuptojnë me? Nëse mundesh. Nuk e ka bërë të zona e balit, e ka bërë të zona e syve. Mirë, tek sytë, ta kuptojnë. Ta kuptojnë ne se si, se cili është efekti i botoxit, mirë filli. Qesh pak, Melisa? Anash, ta një kuptojmë ne, domethënë, thjesht ideja është si krijon rrudhat ke syt. Anash. Po. Po. Çfarë ka dëshira ajo që të bëj? Është më relaksuar, vetulla është më e tërhequr. Nëse e pyesim pak Lediana, afroja mikrofonin. Për më shumë ka qenë sa vuaj nga migrena. Po. Ja, vuaj nga migrena. Mund të vëm shumë si proces. Vuaj kam shumë vite që vuaj nga migrena dhe sa herë që aplikoj botoksin, kjo gjë domethënë më lehtëson shumë edhe dhimbjet e kokës më largohen. Nuk kam gjatë periudhës që kam efektin e botoksit. Çfarë do doje tjetër të bëje për shembull në vazhdim? Morpheusin e kam bërë vetëm një seancë, po çfarë është Morpheusi? Dhe hapi tjetër është Morpheus Theta. Çfarë është Morpheus Theta? Doktor Esha, çfarë është Morpheusi dhe rezultatet që ai jep? Dhe pse është kaq i shtrenjtë, Doktor Esha? Është qershia mbirëtort për klinikën tonë, Greta, është një pajisje revolucionare që po bën name në gjithë klinikat elitare të botës. Nuk është e shtrenjtë, Greta, këtu te ne është një çmim shumë i lirë madje, sepse në Angli, në Amerikë, çmimi është tre fish më shtrenjtë. Madje kishim një kliente para ca ditësh, kështë e bërë seancën e parë në Angli dhe erdhi të bëjë seancën e dytë këtu te ne, që me një seancë këtu te ne kishte paguar 1/3 atje, pra ishte shumë më shtrenjtë. Po çfarë bën Morpheusi? Jep tendosje të fytyrës edhe bën një lifting në thellësi. Pra nuk ka rëndësi vetëm lëkura nga jashtë, ajo vepron edhe në shtresat e më të thella të lëkurës duke i shkaktuar një tendosje. Klienti vëren direkt lifting, pra shikon atë tërheqjen e fytyrës, minimizon rrudhat, për double chinin është shumë i mirë, për double ngushën e dy fisht. Për poret, po, është një trajtim që realisht të nderon, jep shumë rezultat që në seancën e parë. Pra, vajza e kishte bërë këtë të double chinit, pra të gushës së dytë. Vajza ka bërë një seancë të Morpheus tetës. Kemi dhe dy seanca të tjera për të bërë. Në total shkojnë tre seanca që duhet bërë. Po, tre seanca. Janë në distancë apo kohore, sa duhet? Rekomandojmë 6 javë. 6 javë. Duke qenë se është edhe Po, Lediana pyete, do kishte dëshirë vajza që të zbatonte edhe këtë fillerin tek vithat? Për të pyetur pak, do e kishe me shumë dëshirë për ta bërë fillerin ose mbushjet e pjesa e vitheve? Si shërbim po, por që për momentin jam okej, kështu që nuk ka... Nuk është si të nevojshme për ta bërë. Po, por që nuk është diçka që në të ardhmen unë mund mos të bëj. Nëse për masat e mija ndryshojnë, pa tjetër që po. Doja dështoja edhe diçka, kam bërë edhe botoksin të pjesa e qetullave, për arsye se gjatë periudhës po djeshësim shumë edhe në këtë kohë shumë... Falenderoja për gjithë sinqeritetin, vajzën.